aktivitet ka luajtur, nuk ka luajtur në Shqipëri ai për herë të parë. Domethënë, sa ja, sa ka një CV të pasur. Sa interpretueshme është kjo gjë, Shako? Edhe doktor Melin e kam ndërkohë në Skype. Ja ka ndër, ja ka ndërprer kontratën për motive të problemeve me zemrën kudo. Ky ka që asnjë kontratë. Po në Shqipëri ka ardhur nga Zvicra dhe ka ardhur nga aktiviteti në aktivitet. Domethënë nuk është se për herë të parë u lejua në Shqipëri. Ta gjem pak doktor Melin. Ka ardhur nga aktiviteti në Zvicër, sepse Zvicra, nga që i ka ndodhur dhe një qëndje e tillë atje, e ka përjashtu, nuk e ka lënë më të lukë. 2021-2022 ka luajtur në Austri, me kontrole rigoroze, 2022-2023 ka luajtur në Zvicër. Po pra, po ka pasur ngjarje të tilla në fushën e stërvitjes, sepse hyrat ashtu të pa e shoh. Ka pasur shenja. Kështu që ata janë shumë të kujdesshëm dhe e kanë këshilluar që nuk mund vazhdosh më. Kështu që ajo që është më e thjeshta është që në Shqipëri hajde se po shkëmbyem se këtu është edhe puna e menaxherëve. Menaxherët e drejtojnë futbollistët, nuk është futbollisti që e gjej ekip. Kështu që edhe menaxherët që futbollistët i quajnë si mjet fitimi, natyrisht që e ka treguar në Shqipëri aty ku edhe vigjilenca mjekësore, edhe kujtesi edhe i klubeve, edhe i skuadrave, nuk është aq sa në Europën perëndimor. Kjo është tema e asaj që ka thonë. Beson Shako, Streni, Metasani, Enrico, edhe Zoti Shyti, edhe Zoti Kodra, që kjo do të jetë tem diskutimi dhe tem debati, do të mbaj futbolin të mbërthyer për të kuptuar pak më shumë. Duhet patjetër që të bëhet një analist, bëhet një hetim, kuptohet çka ka ndodhur, të merren të gjitha rekordet e mjekëve, analizave etj. Sepse të paktën vdekja e këtij djali në fushë